Dram në familjen e Luis Enrique. Ish trajneri i Spanjës, por edhe i Romës dhe Barcelonës njoftoi ndarje nga jeta të vajzës së tij, Dana, 9 vjeç, e vogla vuante nga kanceri. Vajza jonë u nda nga jeta pasi luftoi për 5 muaj. Kundër kësaj sëmundjeje, shkruan ai në Twitter. Falenderoj të gjithë për përkrahjen që na dha gjatë këtyre muajve dhe çmojmë diskrecionin dhe mirëkuptimin vijon më tej. Luis Enrique falenderoi edhe personelin mjekësor të spitaleve ku u kurua vajza e tij. Do na mungosh shumë, por do të kujtojmë çdo ditë të jetës sonë me shpresën se do të takohemi sërish në të ardhmen. Do të jesh ylli që drejton familjen tonë. Ishte trajneri i Spanjës la kombëtare 19 qershorin e kaluar, pikërisht për të kujdesur për të voglën.